mirë, jemi përsëri së bashku, siç u thash më herët, jam në studio me dy gazetarët, zotin Nikol Lesi dhe zotin Denis Dyrnjaja. Shumë faleminderit të dyve. Kënaqësi për kohën tuaj. Faleminderit. Fillimisht do doja një koment të shkurtër për samitin, si u duk? Samiti për mua ishte shumë korrekt, i shtoi vlerat Shqipërisë. Natyrisht prezenca e kryeministit duke qenë vetë regjizore, skenariste, drejtuese misioni të gjitha, sepse ka këtë aftësi, Denis. E shëzoj bukur. Me pak fjalë mund të them që ishte bërë dhe narrator ndërkohë. Kishte lexuar dhe vetë materialin që prezantonte. Po gjithë i bënë, se s'ke opozitë tani. Se do vitë të opozitë, besoj do bëj pyetje. Patjetër, opozitën e kemi me rak vetë. Kështu që me pak fjalë them samiti ishte i rëndësishëm, i shtoi pikë shumë kuota Shqipërisë. Nuk jemi në rrugë të keqe, megjithatë të shohim fondet para, të parat të projektit. Aty është problemi gjithë. Nëse s'vin para sepse samite për të shpjeguar demokracinë, reformat ne jemi mësuar të 30 vite. Ushimin verën të mirë kemi, se kemi dhe ushimin e verën. Puna është se vjet e parat të investimet, të projektet që ka qeveria dhe Bashkimi Evropian që do të hapi thesin. Denis, se të du komenti që Rama i tha në sy BE-s, është momenti pak ta të zirojmë se kemi ngelur si anusja që s'na vjen dhëndrin dasëm. Po, ky është një, si më thënë, një dialog i hershëm i Ramës me BE-n. Herë i ëmbëlson, herë i fut në një spec zjeks për t'i ngacmuar, po ndërkohë gjërat nuk është se po ecin. Edhe nga mesazhet që u morën aty, u kuptua që me gjithë dashamirësinë tha Macroni, nuk mund të bëjmë dot tejkalime të proceseve të cilat nuk varen vetëm nga një shtet. Pra, la të kuptohej që është një proces shumë i ndërlikuar me angazhimin e të gjitha shteteve dhe besoj që 2030-ta duhet menduar si starti kur ne mund të mendojmë që do hym në Bashkimin Evropian, po jo që do hym në Bashkimin Evropian, për mua me çka kuptova. Pra që 2030 a thua është një tjetër datë që s'është. Me që pyetë zotin Lesi për samitin, për çka u prezantua, pa i shtuar asgjë ose i hequr asgjë asaj që tha që ishte një prezantim siç Rama mendon vetë edhe kush e di sa kohë ka menduar që ti kuroj gjithë detajet, vetëm që kishte një problem shumë të madh sipas me. Ishte? Në gjithë parashtresën e historikut të Shqipërisë, u fol që nga lufta çlirimtare, edhe më përpara, por kishte një vakum shumë të madh aty. Çfarë mungoi? Hyrja e demokracisë dhe personazhet kryesor. Njëri ndër ta kemi këtu. Nuk po ja them pse është këtu. Jo, kuptova. Po Sali Berishën ti do e vendosësh aty si do të jetë jetë. Derisa ke vendosur, derisa ke vendosur Enverogjën, nuk mund të përjashtosh Sali Berishën nga demokracia. Dhe ka ndodhë disa gjare të rëndësishme gjatë kësa epoke, përfshirë fjalla vjen edhe lindjen e gazetës koha jonë, që në një moment u bë më rëndësishme se sa rilindja demokratike që ishte gazeta e parë demokratike në Shqipëri. Ose djegja, ose goditja e shtypit e... Në fakt, historia e 10 viteve të para demokracisë pa historinë e gazetës koha jonë nuk ka kuptim. Jo se jam unë botues. Pra e kuptova, po ti s'mund fshish historinë se ti nuk do Berishën në këtë rast. Tani ti Berishën do e nxjerrësh. Por un jam kam disa qasje të Berishës edhe të tjerëve do të ishin pjesë dokumentare aty. Tani ti nuk mund vendosesh për gjithë rrugtimin e Enverogjës me kineze, me sovjetike, me gjëra. Dhe të anashkalosh ti momentin më të rëndësishëm. Shumë interesante kjo, po. Po kam përshtypjen mos ja kanë prerë regjia pa dashur. Është hera e parë që unë po diskutoj për këtë gjë, sepse kam refuzuar gjitha dalit për shkak të impendimeve që kam pas. Dhe thash, në dalin e parë që do bëj, do them këtë gjë se askush nuk i kanë thënë, janë bërë dhjetra debate televizive, dhe nuk i tha mendja asnjëriu, ju thotë, ore, ky Sali Berisha është si është, siç ishte Enverogja, siç ishte. Po ky është pjesë e kësaj historie, Nikol Lesi është siç është pjesë e historisë. Për çfarë është pjesë e historisë në këtë vend? Po, unë kuptoj. Tani nuk mund të kalohen 30 vjet me një herë, bam, vetëm thjesht nga protesta e studentëve, me një herë vinim tek shëmbja e ndërtimeve dhe Shqipëria e bukur kartolin. Shqipëria ka evolucionin e vetë, me të mirat dhe të këqijat e veta, me personazhet e mirë dhe të këqijat të vetët. Kështu që në këtë kuptim, kam përshtypjen që ishte kuruar për të dukur e bukur për ata që se dinë se si është Shqipëria. Dhe ata pan pjesën e bukur të Shqipërisë. Pjesën tjetër problematike të Shqipërisë, flasim tani. Ju pëlqeu ajo pjesa kur Lesi me të drejtë Cegu tha ishte regjizor, prezantues, të gjitha i bëri vetë, në fakt aty takonte si ishte zoti i shtëpisë në këtë rast që po i drejtonte të gjithë, po kështu është mjeshtër në këtë sens, ne kemi thënë me kohë piktura që po i tregonte për Evropën. Prandaj Rama është në pushtet, pra se këta të tjerë nuk kanë kreativitet. Rama me këtë pjesën e kreativitetit i markon mirë këta pjesën tjetër të opozitës. Kompanimi do të flasim çfarë. Ishte një one man show apo jo? E luan mirë këtë lojë. Kështu
Apo ja dhe po, po. Ju bëri përshtypje fakti që Macron erdhi pak më vonë për çështja agjende dhe të tjera, por agjenda e Macronit s'përkonte fare me atë të Bashkimit Evropian, me atë që tha për Kosovën. Kam përshtypje se ishte e planifikuar bashkë me Macron që të vinte gjë më vonë, pra tjetër. Ishte qokë dedikuar për Macronin, le ta themi kështu, sepse gjithë sa u bë në agjendën e darkës, ftesa, njerëzit se si ishin organizuar, kam përshtypjen që Rama po kërkon t'i bëjë një joshje specifike Macronit, t'i bëjë një kramarje specifike. Por nesër... ishte edhe vizitë për herë të parë një kryetari shteti francez, që nga viti 1912 i pari kryetari shteti francez. Patjetër që po. E kishte një lloj privilegji në këtë sens. Dhe duke patur që ne kemi një grup frankofonie të fortë në Shqipëri, duhet thënë dhe kjo, ku përfshihen personazhe që ne i dim, si që nga Ismail Kadareja, Teddy Papavrami e tjerë e tjerë. Pra, ishte një lloj mundësie për ta bërë Rama këtë çok të lezetshëm për Macronin. Por kjo ditë ishte ditë shumë e rëndësishme sepse solli dhe takimin e parë fare që nga momenti kur nuk e priti në kryeministrinë në Kosovë Kurti Ramën, solli takimin e të dyve. Ishte i ftohtë, i akullt. Aty fliste vetë vlet marrëdhënia, më shumë se sa fjalët flet vetë dorëdhënia, vetë përcjellja, ardhja. Ka disa të drejta. Por jo nga një herë kur ke të drejtën, po kur ke një blok. I dha koha të drejtë pak me vuçish të paktën, ai ishte i vetmi që paralajmëronte. Dhe kur bëja i thoshte ulu me vuçish në tryezë të tjerë me radh, ai thoshte që vuçish është sulmues ndaj nesh të tjerë me radh. Koha i dha pak të drejtë Kurtit në këtë rast. Ka dy metodologji për ta parë këtë sjellje të Kurtit. Është metoda drejt për drejt, pra që po, çdo gjë që thot Kurti është ashtu siç ai e thot dhe është e vërtetë dhe është e durë. Por ti ke disa rrethana specifike të cilat nuk të lejojnë ty të bësh sovranistin. Pra mund ta bësh sovranistin, po duhen kushte të tjera. Në momentin që ti nuk ke mundësi të përballosh dot, pra ishte Albin Kurti që thoshte i bëjmë thirrje Kforit që të marrin masa dhe jo në ngjarjet, po më përpara, në ngjarjet më përpara. Pra ti nuk e ke fuqinë e fjalës shkathuar që do të përgjigjet institucionalisht vendi. Ti praktikisht ke nevojë për ndërkombëtar. Si të dokumenti që bëri Kosova to ka askujt. I ktheu një përgjigje Ramës. Po prapë janë këto cërcëfërcet shqiptare që ne kemi. Janë çështje egoje, pra janë çështje. Po çfarë po bën Kurti gjithë? Vetëm për vota brenda Kosovës, ai vota di kanë Kosovë. Kam jo, jo, Kurti, shiko. Kurti është delirant politik. I ka ndryshuar Kurti, nuk është më Albin Kurti i vetvendosjes si ditën e për protesta, një djalë i thjeshtë që donin njerëz. Mos harroni që politika dhe pushteti të ndryshon të transformon në shumë e vështirë menaxhimi i pushtetit. Ndodhi sulmi që është në Izrael. Në datë 21. Po sot ishte presidenti Biden, po ishte kancelari gjerman dhe gjithë tratativat, megjithëse u bë masakër. Më qendro pak këtu tregoj një video. Po. Lesi, për këtë që mse kancelarin gjerman. E shojmë pak atë video në aeroport të kancelarit gjerman Scholz në atë moment kur u godit me raketa kanë përshtypjen drejt avionit me cilin ai po udhtonte dhe po zbriste. Kanë zbritur në aeroport dhe janë shtrirë të gjithë në tokë në moment nga sirenat e alarmit. E dëgjojmë pak. Është tamam luftë, domethënë. Në këtë moment zbret kancelari, njoftohen ata, godasin me raketa. Është një moment që duken raketat në ajër, po. Në tokë gjithë. Scholz në tokë, bashkë me gjithë të tjerë që udhtonin me të. Ne si Dorel kemi qenë këtu në këtë studio, kur unë bëra një analogji. Dhe ishte atmeshëm vetëm 3 ditë më vonë ndodhi në Moskva. 3 ditë më vonë ndodhi sulmi, po diskutonim një ditë me si Dorelën këtu në Euronews. Dhe ishte çështja e bisedimeve për Kosovën dhe i thash, ka Palestina me Izraelin qindra, dhjetra vite luftë bashkë dhe kur vjen puna, Yasser Arafati është ulur me kryeministrat izraelit në bisedime, sepse në çdo rast bisedimet janë ato që do të çojnë në një pakt final. Këtë po thoja, kolegi ndëruar, pra kur po bëhet gjithë kjo tratativë ndërkombëtare pranë Izraelit, që të ulet në bisedime, pra, gjithë këto lëvizje diplomatike, presidenti Biden, kryeministri gjerman, e kancelari gjerman, flitet që të shkojë Macron. Pra të gjithë do mundohen t'i ulin në bisedimin që natyrisht duket shumë e largët tryeza bisedimit. Po qëllimi tryeza është prapë. Tryeza. Ndërsa për veriun e Kosovës që një shtet i vogël
Nuk zëvën në agendat e bisedimeve të rëndësishme, që, pa mësua. Që mund s'pasot, jo, po s'pasot dhe menja. Dialogu është zgjidhja ati, në dialog do shkosh në detyrimisht. Po nuk shkove në të rezën e bisedimeve, nuk ke zgjidhja. Sa pritë që du të që në fundit për kurtin, po pamjet ju habitën, momentin e parë që i patë? Jo, unë i kam parë shpesh, sepse ka ndodhë dhe kam përshtypjen me të dërguar tjerë, ose emisar tjerë të rëndësisë veçantë, që ka ndodhur në momente alarmi dhe janë futur në këto bunkere dhe sigurisë. Po kur e shikon këtë, shiko, kjo na kujton që bota, me sa duket, her pas here ciklohet përmes luftash. Nuk është rastësi që 100 vjetë për para kemi qenë luftë, dhe pas 100 vitesh jemi prapë në prag lufte, Ukraina me Rusin, Palestina me Izraelin, ka tension në Kosovë, ka tension në lindje ku Kina pretendon për Tajvanin. Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë quar aeroplan bajtësen Reagan për të qenë në prezent atje, kanë quar dy aeroplan bajtëse në Mesdhe për të qenë afër lindjes mesme për të parandaluar një konflikt. Pra, bota është shumë ndezur dhe me një kutim, me një fuqi baruti të hapër. Kur shë që goditen spitalet, goditen... është disproporcionale ajo që po bën Izraeli në Gaza, për mua. Do më thënë, një krim që bën monstruoz palestineze, duke marë peng dhe vrarë fmi, gra, nëna, nuk e di njërës pa fajshëm, nuk mund të barazohet me një tjetër krim po kaq që çnjërzor sa që po bën Izraeli me bombardimet. Akoma nuk dihet se pala izraelite thotë që është rakete Hamasit. Akoma nuk... Edhe shtetet perëndimore akoma s'kan dhënë gishtin tamam. Me një herë shtetet bashkuarët Amerikës thanë që Izraelit i kërkohet për mbajtje në sjelljen e saj ushtarake, sepse nuk është... Ka një specifik. Këtu nuk po lufton një shtet me një shtet. Lufton një shtet, që është Izraeli, me ushtri, me gjithë organizimin e vetë, dhe është një organizat terroriste, nuk është një shtet. Pra të luftosh me një organizat terroriste ka një problem specifik, se ti e ke të pa përqëndruar konceptin bi qëfar, nuk luftojnë dy ushtri, si që është nuk rajin fjallë avjen, ushtri për ushtri. Po pra, veç faktit që sigurisht gjitha këto që thot Denisi që ndrojnë qoftë me spitalet, qoftë me mënyrën se si po goditet Gaza e të tjerë me ratë, kurse e frikshme, i referohesh mënyrën se si e kanë atë forcë për të goditur edhe kur e din që ka krerë shtetësh? E frikshme, lufta për herë është e frikshme dhe më fundit për ta pësur e pëson popullësia, civilit. Kostot ata i marrë. Koston për herë e merë populli thjesht. Por, mendoj që se më lejon si kolegi vjetër që jam, mund zbresim pak edhe në terenin e Tiranës në pytit, apo... Do zbresim të pytit, do zbresim të pytit, po tima përmëndë, tima përmëndë e Izraelin, ndajmë të roj që përmëndë, po e fundit që do e pysë për Tiranën para se të kalot e kopozita, do të akërkën nga ty, Denis, mendimin, për detajnë se nuk e tha pa qëllim, Nikola, edhe regjizor dhe prezentus, edhe one man show dhe të gjitha, të ka jo dreka që zhvilluan, i dhuroj nga një kuti pice me foton e ti, Rama, edhe brënda saj ishin ca pjata që i kishte bërë vetë punime artistike me dorë, ma dje u habit rute në Mosgaboj, i Hollandës, i tha, veti ke bërë gjitha këto, tha... Unë do përdor një... Shënë pak pamit, regjia, në antimoni. Unë do përdor një element tjetër, qëfar pashullin, ose qëfar shoh në këto që pëndodhin. Njerëzi që na vi nga Europa, sigurisht që ata që janë krerë institucionesh, janë njerëzi paguen shumë mirë, edhe mund të blenë edhe kolare të shtrejta, edhe kostume shumë të shtrejta, shumë shik, por vishën në një mënyrë shumë të thjeshtë. Edhe kur bëhen takimet në Bruxelles, në Luxemburg, ku do që ndodhin, Strasburg, etjere, etjere, New York gjithashtu, nuk ka luks, nuk ka një shandanizm të jashtëzakonshëm. Si ishim ne? Ne jemi... Luksi luksa. Ne jemi sikur është palati i carit dhe vetëm caresha dhe mbretër dhe princër që vinë në 1780-ën ka violina, harqe, gjëra, ka shumë klasë. Tani ju të dy më shumë se unë e një Ramën dhe dini sa... Por është i disproporcionuar ajo qëfar bota perëndimore ka me atë të qka ne duham të prezentojmë për mirë dhe te i kalojmë në... Në një loj megalomanizmi Denis, Rama, betë ai Ram që njohëm, që nga 91-92 edhe të bar kafeja dikur e gazetës koha jonë, kur vinte si gazetara po analist, bashkë me drejtora Gollë, si publicist, po
shumë emra që kanë luajtur të kohën. Rama ky është, ky Ram që sot, ai Ram ishte edhe përpara, domthonë, ashtu ishte ekstravagant në mënyrën e vetë të humorit, batutave, pra nuk ka. Jo, nuk e kam të batutave, unë kam, shikoj, unë kam tek luksi. Është luks shumë i tepruar. Luks me pica janë ato se ndjen. Jo, s'është pica, jo. E gjithë. Denis. Si të bëj? Thelbi që mendoj unë, i Samitit është, ta thash edhe në fillim, sa do prodhoi projekte para për Shqipërinë, Kosovën dhe Ballkanin Perëndimor. Dhe përgjigjja është kjo. Përgjigjja është kjo, sa dim neve të çojmë projekte që të marrin para, se parat aty janë, po ne s'po çojmë projektet e duhura. Kjo është temë që duhet biseduar, po ama projektet janë që i duhen njerëzve, pra rrugët, infrastruktura për të ndryshuar mënyrën e jetesës, standardin e jetesës. Ja të hapu një element. Ata po justifikohen me faktin që ne na votojnë demokratët. Una nuk është ai votojnë demokratët ata. Pra Berishën, Flamur Nokën, Tritan Shehun, ku dëgjon Aldo Bumçin, kush është aty Albana Vokshi. Se këtu nuk diskutohet, po është Berisha aty, demokratët Berishën do votojnë. Problemi është a votojmë për te demokratëve Berishën që të vinë pushtet. Kjo është pra po tembra. Pra, ndërkohë që kjo s'ndodh, këta thonë, s'kemi pse ikim ne, se ne na votojnë demokratëve. Unë nuk po them të iki Berisha fare nga politika. Po të iki nga leadershipi. Nuk është vetëm Berisha. Berisha ka, se ka 500.000 ka njerëz për kras. Po të gjendet një formulë kompromisi që thuhet, vendosin 3-4 emra dhe për 3-4 muaj, shumë fal, për një vit. Se erdhën zgjedhjet, një vit të gjysmë do të kesh ti kryeministin, kandidatën për kryeministër. Ty thuash, kryeministër ne kemi si opozit, do të qeverisim. Po, pra, po. Po, kjo është qeveria jon, kjo është fronti jon dhe njerëzit i thith pasaj. Po jo prap laj thaj doktori. Tani, vje keq që unë thash edhe një herë. Sipas gjasave që un komunikoj, siç mund të jem për shembull të pi një kafe me zotin Lesi ose me njerëz të tjerë që janë. A kuptosh që? Po flitet që Berisha tani më realisht po mendon që duhet bëj realisht një hapje të Partisë Demokratike. Nuk e di se sa e vërtetë është kjo. Sepse askush prej gjithkujt që bisedon me Berishën, nuk e di se çfarë Berisha ka në mendje dhe se çfarë thot, se Berisha shpesh thot një gjë tjetër dhe mendon një gjë tjetër në të gjithë atë rrugtim. Kjo e bën një lider opozite i vërtet, i besueshëm, siç është Aleksandr Navalni në Rusi, që është futur dhe në burg, ka qenë dhe duke humbi jetën dhe ka vazhduar dhe po flasim për Navalin me regjimin e Putinit, jo me regjimin e Ramës. Rama nuk është Navalni, ai Putini që të çoj çadra me si me cianurin, më fal, se kam edhe diçka tjetër. Se kam ndryshe pak qasjen me zotin. Okay. Jo, nuk e kam të kundër, po e kam ndryshe. Po flasim për protesta. Kjo opozit ka treguar që në protesta nxjerr vetëm militantët e vet. Kaq. Dhe këtu mbaron historia. Kur të fillojnë protestat e vërteta nga njerëzit, vetë njerëzit të dalin në rrugë dhe ta kuptojnë që duhet të dalin në rrugë, aty del, aty del lideri i opozitës. Aty do lindi lideri i opozitës. Në atë protestë do lindi. Kur protesta e parë e vërtet të jetë njerëzve në shesh, e pa organizuar me autobuza, me grup seksione, me ajo është protestë politike militantëve të opozitës. Në... Kur protesta të dalin njerëzit e mërzitur, aty del lideri. Jo ti marrësh me njoftim. Pra lideri del nga gjendja. Këto alternativat e reja, Denis, si duka se duat ju pys pak, Adriatik Lapaj, Evi Kokalari. Tani, të gjithë duhem parë dhe mos para gjukuar, mendoj unë, sepse duhet kryer një produkt politik. Këtë pjesë ne kemi të parë, pjesën e daljeve të njerëzve që marrin iniciativa politike. Puna është sa është kohë zgjatja atyre, me çfarë efekti ato vinë, çfarë premtojnë dhe çfarë do prodhojnë. Se këto janë pyetjet. Unë jam më e re dhe kërkoj ndjesë për pyetjen. Po, Shqipëria historikisht nuk është se ka treguar ndonjë mendje hapur për të pritur fryma të reja, figura të reja, parti të reja. Është normale, sepse ata që kanë votuar. Ata që kanë tortën politike, duan ta ndajnë me tjerë. Kjo është normale. Ti duhet ta fitosh Koloseun. Pra në qovë si e gladiator dhe do hysh në arenë, në arenën politike, do hysh për ta fituar atë, në qovë se nuk fiton ndot, jo luftën me një gladiator që mund tjetë Rama, Berisha, ku dëgjon, po do fitosh arenën, pra popullin, qovë se nuk fiton ndot popullin, s'ke gjën të rezi. Dhe me populizma dhe me demaskime, unë demaskoj Nikola më demaskon mua, nuk është se bëhen ndot liderat më dhej. Ki parasysh një gjë që Rama sot ka pushtet shumë të madh politik, ka pushtet institucional, ka pushtet financiar, se ka gjithë oligarkët në pas, edhe mediatik gjithashtu, ka dhe pushtet ndërkombëtar, po i përgjigjen ndërkombëtarët. Kështu është mjeshtra. Kështu që ka 5 elementë fort të cilët edhe Berisha
që mund të kishte pasur, tani më i ka humbur se ka vulën e non gratës. Pra, në qovë se du të kishte një njeri, a e pa të gjëju opozitën ke ky samiti që du të ishte, se du të ishte opozita. Asnjë përfaqësues. Asnjë përfaqësues i opozitës. Pra, këtu ka gjëra që nuk shkojnë. Zaja Bregu nuk quhet më opozitës. Jo, ajo është emëruar e qeverisë. Për mua. Të emrat, të kam konkretisht për një dy emra. Nuk e uroj edhe një herë, po prap 2030 tash kom prap te Rama, 2025 deri 2029, 2030, që nuk duhet, ta them edhe një herë, me bindje nuk duhet, por ky është fakti, nuk shohim ndonjë. Këto partitë re që janë shfaqur në horizont, un jam partizan ndaj sa kam mundësi mediatike dhe si person, do ti jam me këtë frymë që më mirë të ndryshoj pak skema politike me Arlind Çorrin, me Adretik Lapajin, me këtë Endrit Shabanin mos gabon. Tani më fal, ta bëj një batutë kam. Se domikësh nga emra, domikësh do të them një gjë të bukur. Mos e bëj batutë. Mblidhi të gjithë këta që thot Nikola, të gjitha emrat dhe nuk bëjnë dot bashk. Gjithë një fjalim sa ai një fjalim i Ben Blushit në parlament kundër Ramës. Aq fort, aq direkt dhe aq konkret. Se bëjnë do të. Dakor, dakor. Nuk e bëjnë do të vezën politike këta. Kjo është Denis, Denis. E ka merat vetë atë Nikola, po Denis, nuk se ka dhe e ka dhe mik. Denis, Denis. Që Blushi është figurë e lartë e medias e politikës. E politikës po thotë. Ka treguar vlerat. Ka përshtypjen se Denis është thoshte për sa bëri ai. Ai bëri mirë, bëri mirë kurse, që kurse bëri ai që i kishte. Po është tema emisioni tjetër. Tani do të këto ku ishim me tre emrat. Këto tre emra. Shumë që është bër. Janë lëvizje politike, të cilat duan ndihmuar. Janë një shpresë se mund të tërheqin pjesën e gri. Mund të tërheqin pjesën e gri. Pra, pjesë të tërheqin pjesën e gri nuk e tërheqin për të fituar, ta e tërheqin për të prishur punën opozitës që nuk shkojnë tek opozita për të mposhtur regjimin. Ose kanë përshtypjen me legjitimë apo. Thjesht për të futur dhe vet pak në arenë, aty për të pasur këmbë. Bën faktor? Për mua, po, për mua, po. Në të zilë 2025-ës, për mua, gjithë që se ecin me këtë ritëm ajtë sa sho. Dhe unë vetë thash, personalisht, unë jam me këto tre forca politike, ajtë sa ka mundësi mediatike. Ti përkrash. Ti përkrash, sepse është me mirë një frymëre elementri, se sa laj thaj 30 vjetë me disa emra që keq me vjen, po nuk i përsis më dhe njerë. Është dhe cikli, ja? Se politika është me cikle. Do më thënë, vjen në pleada re e politikame. Tani, do... Pasu faktua në beteja politike, s'ka si më t'jenë lider mas 10 vites. Në një kuptim, gjithë Arlind Çorri, Adretik Lapaj, Endri Shabani, gjithë këta janë fut tani në këtë pjesën e temperimit politik. Se janë drejtë fundit, qëfar i jep shumica e deputetve në parlament, të pak të ndiri në zgjedhjet e ardhshme Berishë, se bardhin e mori me një grup? Asgjë. Qa jep? Por çfarë bëjnë mbledhjet, zhvillojnë mbledhjet, takohen? Po se di, ato vetëm kënaqen duke parë njëri tjetrin që kanë 40 sa deputet, po thash nuk kanë vota edhe një herë, nuk po kryen besim, frym. Nuk ka për të kryer. Është zauruar, është. Për të shkuar në zgjedhje, kur shikon që bëjnë mbledhje, çfarë mendon? Për të shkuar në zgjedhje, kolege, do të kesh të njerëzit, do të kryesh besim, frymëzim, që thon ta ndrojmë një herë këtë Ramën me, ku do, po prapë me Berishën nuk shkon. Pra duhet opozita të caktoj kandidatin për kryeministër. Thotë është Denisi. Pse nuk merr, pse nuk jo, po bëj një kështu tani diversion. Pse nuk mori Berisha Adriatik Lapajin? A është një figurë që duan njerëzit? E duan njerëzit, unë e kam parë, kuptoj këtë gjë. E ndjej se ai u thot njerëzve atë që kërkojnë. Është pak a shumë populist, por i thot njerëzve i prek aty. Por e njerëzit janë gjithë. Po do duan njësoj Lapajin, po të bashkohet me Berishën? Jo, jo, e kisha ndryshe, bëra diversion thash. Pra prandaj bëra tezën diversion. Pra Berisha zgjedh gjithmonë elementët e gabuar që të përfaqësohet. Ndonjëherë do të bësh pakt me djallin për të arritur në pushtet. Bashkollë me njerëz që s'do thua për të partitare me Berishën dhe me këto treshe që tham nuk shkojnë në front. Jo sot, jo sot, jo sot. Duhet ta kishte pas bërë thashë. Nëse vet pra ky formacion politik PD-ja, dy PD-t, Meta, gjithë tjerët, kryojnë një emër tjetër leadershipi, mundet kryojnë edhe front që edhe partitë e rejtë futën një front. Nga një fjali, që farë mendoni kur shini që përfundojnë këto takimet Bardhi i Berisha? Azje, që vetëm shtojmë një lajmë, kështu u takuan edhe iken, takuan prapë nesër. Qiko, ka një problem se vërtet politika s'ka moral, sistemi ne. Bardhi, më falë, Gazmend Bardhi për mua është personalitet, ka staturën një politikanit korrekt për mua. Qoftë se ka një politikan të artikuluar në PD, është Gazmend Bardhi. Është politikan me background pozitiv dhe ka staturë dinjitoze. Ka përcimet. Por problemi është që nuk i lën hap. Vegas Bardhi atëherë më mirë. Vegas Bardhi, kryetari i Frontit Opozitar. Deklaroi. Edhe ikën, futin dietën, sali e gjithë tjerët.
Le gazbardit, që atë keqe. Me indjetra pas ka sot, dhe për Kurtin thot, po indjetra, edhe Berisha indjetra. Po du t'a përdojsh nga njerë, se indjetra duhet në gjitha pundet, kolege. Vendimet e forta kanë nevoj për vendimarje me një herë për të arritur. Se një vitë gjysë janë nga zjedhet, kush do jetë kush? Se dhe pak sekonda kam, dhe duhet të mbyll pak, më tregonit e një regjia atë foton e pizzave dhe shpërndarjes, se tani po e ledzoja batuta që i është thënë Rutës, në momentin që i ka thënë veti ke bërë këto, skulpturat, pjata, në formë skulptura, shkam përshtypjen të bëra nga kryeministri, dhe Rama i ka thënë, mund të hash spageti lirisht, si për tyre, se nuk dëmtohen dhe nuk prishen pjatat. Shu jam mërë mëndje, thash, regjizor, tha, Elisi. Po qërë të thëmë, Showman. Êshtë mjeshtër. Ose one man show. Mjeshtër. E ka edhe të lindur, nuk është mund që ka të kultivuar, e ka të lindur.